Ana Nordstrom, vajza e biznesmenit ndjerë Vehbi Veliej, ka kalzuar penalisht në prokurori, 15 gjyshtarë dhe 7 prokurorë, duke akuzuar ata si personat përgjegjës të cilët duke shpërdoruar dhe tyren, kam penguar dhe zvaritur në mënyrë të qëlimshme, proceset ligjore që ajo ka marë për të fituar dëshmin e trashgjimis në masën e një të dytës të babaj të saj. Kalzimi shtetës e suedeze i është drguar drejt për drejt kërë e prokurorës së Marku, të cilën Ana Nordstrom, E dhënë dini për këtë qështë, e një kosisht me drejtuese në onëmës Gjenovefa Kalavera, drejtuese në komisionit vetingut Genta Bungo dhe dy ambasador të uajnë tiran, Donald Lu e Romana Vlahotin. Si pas kalzimit që shqiptare pikome disponon të plot, mes personave të kalzuar është edhe vëllaj nga babaj i Nordstrom, shtetasi Ferik Veliaj, Lijaj, ishë ministri drejtësi, se duar talimi, ishë drejtori anti i antikorupcionit i Dikaso. Shqiptare pikome, sënë se mes gjyshtarve të kalzuar në prokurit, janë shkëllqimiri i arrestuar për korupcion e Gim Bendo e Lona Muqa e të tjerë, dërse mes prokurorve janë Sokol Malaj, Besim Hajdar Mataj, Enkeleda Milonaj, Daniela Sula e të tjerë. Nordstrom kërkon nga prokuroria e që ndaj këtyre njerëzve të drejtësisë të nisë penal dhe disiplinor. Në kallëzimin e saj, drejtori krye prokurore Osana Nordstrom thotë se sorollat e shpoi bëta saj nga drejtësia shqiptare nuk ndodhas në vende si Zimbabwe, Zambia apo Kongo. Ajo pretendon në kalzim se po zvaritet me dashën nga në gjyshtarve në bashkunime prokurorët që nuk i hetojnë për rësue koruptive të dukshme. Gjyshtarët shqiptarë kanë 7 vide që më sërë duke më muhuar baban dhe për të më vjedhur pasurin që linë nga e drejta e trashgjimis, thot në kalzim vajza e vehbi velijajt. Si pasaj, as njerë përgurje shtetit nuk ka dënjuar të toj këtë grup gjyshtarësht koruptuar, të cilët jo vetëm që zvarisin procesin duke u dorheqër njëri pas tjetrit, por japin edhe vendime në mashtrim të ligjit kur ata i detyron gjukata kushtetuese. Në fund, kalzimin e saj, Nordstrom, e mbyll duke pëtër se edhe sa vite jetë, duhet unë bas për njohin e babaj të saj të cilin ja ka njohë gjukata suedeze në vitin 1973, por që në vitin 2013 në vazhdim ja kanë mëhuar gjukatat shqiptare.